Kupa e kampionatit të basketbollit për të rinjtë e shkollave të Tiranës do të mbajë emrin Feti Fanaj, drejtori të Bashkisë së Tiranës, i cili u nda nga jeta pak javë më parë pasi humbi betejën me COVID-19. Gjatë shërbimit të tij në bashki, Fanaj transformoi objektet arsimore dhe mjedise sportive të shkollave të kryeqytetit. Në përfundim të kampionatit, i zhvilluar në kushte jo të zakonshme për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, dhe që vuri përballë në finale ekipet e Superior Basket The Pro Basket Invaders ishte edhe kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili u dorëzoi kupën fituesve të Superior Basket. Kjo është një kupë që ka emrin Feti Fanaj, që është një njerëz që kam pas fatin ta njoh, që sot nuk jeton më. Ai ndroi jetë përpara pak kohësh, ka qenë drejtori ynë që ka bërë të gjitha palestrat dhe ka drejtuar gjithë këtë projekt që i ka dhënë Bashkisë së Tiranës një infrastruktur të jashtëzakonshme që se kishim përpara pak vitesh. Ai shtoi se çdo vit kampionati i basketbollit do të përkujtojë një emër i cili i dha kaq shumë Tiranës, veçanërisht jetës sportive të grupmoshave të reja në kryeqytet. Fakti që sot kemi një kampionat me 20 skuadra kompetitive, fakti që sot kemi mbi 60 shoqata që janë përfshirë në të gjithë të projekt, i dedikohet një njeriu. Dhe ai jo vetëm që punoi deri ditën e fundit për këtë projekt dhe për gjithë mbarvajtjen në çertet, kopshtat, por sidomos shkollat e Tiranës dhe këtë pahaj fantastike që ne ja lëmë brezit tjetër, po më vjen mirë që Bashkia e Tiranës do ta pagzojë këtë kupë me emrin Feti Fanaj dhe do jetë një aktivitet që ne duam ta bëjmë çdo vit. Bashkia e Tiranës organizoi në datat 19 tetor, 4 nëntor, kampionatin e shoqatave të basketbollit dhe shoqatave që kanë në përdorim palestrat e shkollave. Në këtë kampionat morën pjesë 20 shoqata basketbollit të përbëra nga ekipet djemë vajzash me nga 12 lojtarë. Grupmoshat që morën pjesë në këtë kampionat ishin 11 deri në 15 vjeç.